Dhe rikthehemi edhe një në studio të ndëruar shikues, jam këtu me dy të ftuara që i përshëndes me njëherë dhe flasim për një temë shumë interesante, gjithmonë ka, si më thonë, shumë rëndësi të flitet për temat të tilla edhe në Kosovë, edhe në gjithë botën. Flasim për javën e Kosovës për zhvillim të qëndrueshëm, apo jo? Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mëngjesi. Është Annette Fath, është këshilltare e Natalia Apostolova, po, ambasadorës Apostolova. Kënaqësi që ju kemi në studio. Dhe është Anyla Beqa, përfaqësuese e Gizit, Gjerman, një organizatë shumë e respektuar në vendin tonë për projektet që i realizon. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mëngjesi, faleminderit. Pra, në fakt ka nisur konferenca dje, është një konferencë që po mbahet për herën e dytë në vendin tonë dhe ka ngjarje, ka aktivitete të ndryshme që mbahen përgjatë ditëve sa zgjat konferenca. Ka nisur dje me biseda për mjedisin dhe veprimin klimatik. Apo jo, kjo është edhe tema bosh në fakt e konferencës edhe aktiviteteve që do të mbahen përgjatë gjithë javës. Nëse flasim për, si më thon, qëllimin kryesor, cili mund të jetë ose cili është qëllimi kryesor i konferencës edhe i gjithë aktiviteteve? Po, fillimisht faleminderit që na keni ftuar sot këtu. Java e zhvillimit të qëndrueshëm në Kosovë është një nisëm që është iniciuar vitin e kaluar për të tërhequr vëmendjen ndaj nevojës për të mbrojtur ambientin dhe besoj që është rëndësishme të përmendet që bëhet në partneritet të barabartë me 6 institucione të ndryshme. Pra kemi 2 ministri, Ministrinë e Ambientit dhe Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, pastaj kemi Bashkimin Evropian, kemi Gizin dhe 2 OJQ-t, Balkan Green Foundation dhe Indepin. Jemi duke punuar si partner të barabartë për të prekur këtë mbrojtjen më të nevojshme të ambientit dhe kemi filluar me një konferencë të nivelit të lartë, por gjithashtu edhe me shumë ngjarje të tjera anësore, sepse çfarë duam të arrijmë neve është shkëmbim i informatave ndërmjet ekspertëve, natyrisht pasi duam të dimë se çfarë po ndodh, ku janë problemet dhe si mund të zgjidhen. Njëkohësisht duam që edhe popullata të jetë e vetëdijshme që mbrojtja e ambientit është më së nevojshme për mirëqenien e tyre, për të përmirësuar jetën e qytetarëve. Prandaj është në fakt një nisëm shumë e gjerë për të tërhequr vëmendjen ndaj saj. Anyla, nëse flasim për agjendën e aktiviteteve, është një agjendë goxha e ngjeshur, do mjafton me pa edhe e kupton edhe për, si më thonë, angazhimin e shumë personave që janë marrë për agjendën, por edhe për ardhin e personaliteteve të ndryshme politike që vinë edhe flasin në këtë konferencë. Apo kështu ishte dje, kështu vazhdon edhe sot me sa e pash. Po, pikërisht. Konferenca ka filluar dje, kemi biseduar më shumë për mbrojtjen e mjedisit në përgjithësi. Kemi pas akter të ndryshëm, qoftë prej nivelit lokal dhe kombëtar, gjithashtu edhe atij rajonal. Kishim përfaqësues të shoqërisë civile, të akademisë, etj. Dhe kështu e kemi përmbyllur ditën e djeshme. Sot do të flasim më shumë për energjinë. Janë 3 sesione të ndryshme, diçka që është më ndryshe se sa vitin e kaluar. Këtë vit do të kemi partitë politike, të cilat do të shpalosin edhe programet e tyre. Shumë lehtë e keni me i sjellë, se kanë edhe fushatën, kështu që mezi presin. Pikërisht, edhe po besoj që... A keni gjitha partitë përfaqësuesit ose partive kryesore apo jo? Të gjitha janë të ftuara, shpresoj që do t'i kemi prezent sot. Ndërsa në sesionet tjera, prap do të diskutojmë më shumë rreth integrimit të tregut të energjisë, atij rajonal, si dhe integrimin e burimeve tripërtreshme. Të mërkurën, me datën 18, do të bisedojmë më shumë për eficiencën e energjisë, jemi fokusuar në zhvillimin e sektorit privat në këtë fushë. Gjithashtu, kemi një konferencë paralele e cila diskuton çështjen e reciklimit, ekonomisë qarkore dhe zhvillimit urban. Edhe këto do të kenë përfaqësues interesant nga Kosova, mirë po gjithashtu edhe nga rajoni dhe Gjermania. Kështu që konferenca është me rëndësi të cekët që është e hapur për gjithë qytetarët e Kosovës, mbahet në Hotel Emerald, fillon prej orës 9,
kështu që të gjithë ata që janë të interesuar të mësojnë më shumë për temën, po ndoshta edhe të kontribuojnë me mesazhe, mund të vinë dhe ta ndjekin. Zonja Annette, në fakt e dim që po flitet, domethënë për mjedisin, për veprimin klimatik në përgjithësi, jo vetëm në Kosovë, në rajon, por në gjithë botën është një prej top temave që diskutohet në fakt. Po për te diskutimit ta zëm në vendin tonë, qa mund të bëhet tjetër? Qa mund të prodhoj konferenca tjetër? Për të ndryshuar diçka për të marrë edhe masa konkrete. Fillimisht mendoj se duhet thënë se është një sfidë globale, nuk është vetëm unike, vetëm për Kosovën e as për Ballkanin. Pasi e thash këtë, kemi vende në botë që janë më të avancuara dhe tashmë janë marrë me këto teme dhe kanë gjetë disa zgjidhje kreative dhe nëse shikojmë pak më përsa afërmi Kosovën, e dim se sa shumë vuajmë nga ndotja e ajrit gjatë dimrit, të gjithë e dim që uji pastër është shumë i rëndësishëm. Kolegja ime është e bllokuar në trafik në mëngjes. Kjo është që na ndodh të gjithëve. Prandaj të gjithë e dim se duhet të mendojmë pak më ndryshe dhe prap vim te rëndësia e kësaj nisme sepse mendojmë se duhet ta bëjmë bashk. E jo të drejtojmë gishtin ndaj dikujt, të fajsojmë dikë, por të shikojmë rrugën përpara dhe të marrim vende tjera si shembull për të parë se çfarë është bërë atje dhe arritur atje dhe për të shikuar se çfarë do të mund të aplikohej në Kosovë. Këtu kemi një termocentral shumë të vjetër që punon me qymyr dhe e dim që ndot shumë ambientin, pasi e vërejmë, po ashtu vërejmë veturat mëdha që punojnë me naftë dhe të gjitha këto gjëra janë më së të qarta, prandaj duke e vendosur këtë në agjendën politike dhe duke kërkuar zgjidhje, mendoj se është më së urgjente, por njëkohësisht besoj se ekziston dëshira në veçanti nga të rinjt për të ndryshuar këtë në të vërtetë dhe po ashtu vetëm sa për të përmendur, po natyrisht ndotja është një çështje ndërkufitare, prandaj edhe në agjendën e këtij viti kemi përfshirë, dua të them se ndotja nuk ndalet, nëse një vend ndot edhe fqin do ta ndjejnë, në fundit dhe gjithë bota do ta ndjejë, prandaj është një sfidë globale, por na nevojitet të gjithëve që të përfshihemi për të marrë me këtë çështje. Edhe zonja Annette. Veprimet që duhet të ndërmarrin. Miss Annette also mentioned all the gjithë ne, në fakt edhe në rajon. Po nëse flasim për Kosovë, ose edhe në gjithë botën, jo vetëm në rajon. Nëse flasim për Kosovë, është kjo ideja pse ju i ftoni sot për shembull, sot ose nesër kur i kishit përfaqësuesit e partive politike për të mbajtur, si më thon, përgjegjës pak a shumë për atë që premtojnë edhe për atë që ata e kanë në plan për të bërë për këtë vend në këtë aspekt. Po, definitivisht, është njëra prej arsyeve, edhe si që tha edhe zonja Annette, jo vetëm përfaqësuesit politik, po në fakt shumë akter janë ftuar në konferencë sepse mendojmë që të gjithë jemi përgjegjës për situatën që po ndodh në Kosovë dhe secili e ka rolin e vet. Dje e kishim gjithashtu një mysafire shumë interesant, Mrika Nikçin, vajzën që ka shkelur edhe malin Mount Everest dhe ajo tha që të gjithë sa do të vegjël që jemi mund të bëjmë ndryshim në botë nëse duam. Kështu që definitivisht mendoj që kjo është e bukura e konferencës sonë këtë vit, involvon aktor të ndryshëm edhe po munduam të mbajmë të gjithë përgjegjës për këtë. Nuk e di, nëse kemi parasysh këtë, sa të përkushtuar janë njerëzit e Kosovës për ambientin, njerëzit e politikës sidomos, sepse ata tek e fundit ata marrin mendime që mund të jenë të mira ose të dëmshme në të mirë të ambientit. Në të mirë ose në të keq në rastin konkret. Sorry, are you asking about the decision? Më pyesni lidhur me vendim. Jo, mbase mund ta përsërisim. Ideja po e përmbledh pyetjen. Ideja është po them sa bëjnë njerëzit edhe të politike, sa njerëzit e Kosovës në përgjithësi për ambientin. Në fund sa të përkushtuar janë. Well, I would say not enough. Isha thënë jo mjaft. Është ende një temë që duhet vendosur në agjendën politike dhe është një temë e cila besoj
it needs to be important for Besoj se everyone, duhet for të all jetë political rëndësishme për parties. gjitha I partitë mean, you see it in politike. other countries where it's Pra, almost like a cross-cutting mund ta issue. vrenin So vende tjera, everyone është një has çështje it, që in the përfshihet në të political gjitha program. fushat. Pra, të gjithë i But kanë also, futur I në wouldn't say programe that it's politike, only por the prap nuk e kisha politicians. It thënë really also që janë needs to vetëm come from the politikanët, people. duhet të vije And we have po to ashtu ask edhe nga ourselves populli as dhe well. duhet ta I mean, pyesim look edhe vetveten. at the small issues, Pra, what we shikoni do in our daily gjërat e lives. vogla që Look bëjmë at në how jetën many tona të plastic we përditshme. are using. Sa shumë In plastik Kosovo, përdorim në there's Kosovë. something, I mean, Do të maybe them, I realize it a bit e kam more as a kuptuar, foreigner, but si e huaj when I shikoj came pak here, më I ndryshe, was por very kur pata surprised ardhur that këtu, you get isha the shumë i befasuar se plastic bags in the keni supermarket qese for plastike free. në shitore që ju And ipen I falas. honestly have to Dhe say, sinqerisht më I mean, duhet të I've been them, in many kam places, qenë në shumë vende, and most of the places you need në to shumicën pay e for vendeve ju that. duhet të paguani për këtë. And I Dhe mean, I had unë I mean, I know that they e di- meant it probably well, but I'm going Di shopping që with my kanë menduar backpack. mirë, por unë zakonisht And shkoj then me usually çantën what time happens is I put all për my të stuff in my përblerje dhe backpack, të and gjitha e then vendosin when në I'm çantën done, they time say, dhe "Oh, pasi ti but please përfundoj atë me take thonë po 5 mirë, plastic merrni bags because you fast might qese want them." And I said, "No, the whole purpose is Po ne them that jo, I don't use them." I qëllimi mean, vetëm it's është just little të i things. mos I just think shfrytëzoj we ato. need to Janë këto gjërat e maybe vogla also dhe mendoj be se aware, ndoshta edhe and duhet të they jemi të meant it vetëdijshëm in të the gjithë. best way Ja, possible, kanë but, qëllimin you më të know, mirë and ndoshta, it's not that people, por nuk është se it's just really drawing populli attention and është also duke u changing a kujdesur little bit tepër the për këtë dhe mindset. ndoshta edhe pak të ndryshohet I'm edhe sure mënyra të people menduarit. are Jam e willing bindur and se they know njerëzit that we have to do it. Pra, janë na të jemi gatshëm dhe e zemërgjërë di dhe që bujar, po të kjo puna qeseve të plastikës nuk duhet jemi të tillë. Yes, yes. Po. Në fakt është një shprehi që duhet të krijohet apo jo, edhe ne e dimë jetojmë në këtë ambient edhe në një mënyrë nuk e konsiderojmë atë që është për te shtëpisë, nuk e konsiderojmë shumë si tonën edhe nuk është se kujdesemi njëjtë sikur për oborrin ose për atë që thjesht e kemi brenda murrave të shtëpisë. Kështu që është çështje shprehie që nuk e di nëse mund të ndryshoj shpejt ose jo. Yeah, as I said, I'm a little bit surprised. Jam pak sa e befasuar lidhur me këtë sepse e di që shumë njerëz pra krenohen me vendin e tyre dhe është pak sa befasuese. Fatkeqësisht është as shumë e ndotur, por këto janë ato gjërat e vogla për të cilat të gjithë ne mund të japim kontribut për ta përmirësuar si vend dhe po, natyrisht në fund edhe vetë politikanët do të keni zgjedhje së shpejti dhe ju do të zgjidhni qeverinë e re tuaj dhe me të vërtetë besoj se duhet të jetë shumë lart në agjendën politike sepse është diçka çfarë kosovarët duhet të vendosin, është vendi juaj, çfarë ne mund të bëjmë dhe unë jam nga Bashkimi Evropian, çfarë unë mund të them është se ne do të mbështesim Kosovën, Bashkimi Evropian, me projekte, neve shpenzojmë shumë para, me miliona në të vërtetë, për të ndihmuar për gjithashtu edhe çështjet e politikave. Bashkimi Evropian ka vendosur shumë lart në agjendën politike, prandaj kemi ndërmarrë shumë masa brenda Bashkimit Evropian. Është më e rëndësishme një temë shumë rëndësishme edhe për Kosovën, sepse është në rrugën evropiane dhe kjo nuk do duhet të jetë me gjithatë arsye vetme pse kujdeseni për ambientin. Duhet të vijë nga ju vetë që të jeni të kujdesshëm ndaj natyrës tuaj dhe Kosova vetë vërtet ka natyrë shumë të bukur dhe mendoj se njerëzit duhet të jenë pak më të kujdesshëm lidhur me këtë. Me qemi të e përmendet dhe ju vetë që do të kemi zgjedhje të shpejtë edhe jemi në këtë procesin e para fushate, si më thënë, jeni këshilltare ambasadorës apostolova, kështu që a mund të jepni disa këshilla për politikanët tanë se çfarë përfshin ata në agjendën e tyre, në fushatën e tyre, në mënyrë çfarë është diçka urgjente, emergjente për këtë vend që është në të mirë të ambientit? Duhet të them, kjo është diçka çfarë Bashkimi Evropian nuk e bën. Çfarë si qytetare që jetoni në Kosovë? Okay, then as somebody who lives in Kosovo. Si qytetare që jetoni në Kosovë përkohësisht. Not as a political advisor, but as somebody who only lives in Kosovo. Yeah, but as I said, I mean, siç e thash, roli i Bashkimit Evropian është paksa ndryshe këtu. Ne në të vërtetë nuk mundemi dhe nuk duam të përfshihemi në çfarë do fushate politike para zgjedhjeve dhe kemi një ekip të vëzhguesve të zgjedhjeve që kanë ardhur në terren dhe përcjellin çështje teknike, por neve nuk këshillojmë asnjë politikan se çfarë të vendosin në agjendat e tyre
Prandaj jemi shumë të kujdesshëm që të mbetemi politikisht korrekt dhe neutral se përket kësaj dhe edhe si që thaj dhe kolegja ime, prandaj kemi ftuar të gjitha partitë politike dhe ata mund të shohin dhe të thonë se çfarë do të bëjnë për ambientin, por nuk na takon neve, Bashkimi Evropian, këtu ka një pozitë paksa më ndryshe dhe mendoj që është rëndësishme të theksohet kjo, sepse nuk mund të hyjmë në politikë vendore, nuk është ose politikë brendshme, nuk është roli ynë, por nga perspektiva globale dhe perspektiva e Bashkimit Evropian, dhe kjo është arsyeja pse përfshihemi këtu si partner, neve duhet të ja tërheqim vëmendjen kosovarëve dhe popullit të Kosovës dhe mendoj se është për të mirën e tyre, sepse ajo çfarë nuk u përmend dhe ndoshta duhet ta përmendim të gjithë është diçka çfarë është më së e qartë nëse keni një ambient shumë të ndotur, është një çështje shëndetësore, po ashtu për qendjet njerëzore. Dhe e përmenda që në fillim ndotjen e ajrit kemi raste më së konkrete, shkallë të lartë të kancerit, shumë fëmijë që vuajnë nga smundjet respiratore dhe mushkërive, dhe të gjitha këto janë pasojë. Prandaj mendoj se kjo është ajo që është shumë e gjerë, sesa një fushat zgjedhore dhe është një çështje afatgjate dhe është më së e rëndësishme dhe nuk është politike brendshme, por është në fakt një çështje globale dhe afatgjate po ashtu, nëse shikojmë vende siç janë Obiliqi ose Trepça, të gjitha këto duhet me të gjitha këto duhet të merremi, por kjo nuk mund të bëhet as brenda muajve as disa vite. Nuk jepni këshilla, po këto në mënyrë indirekte edhe ishin këshilla. Këto vërejtje që ju i bën janë këshilla që të përmirësohet situata në të gjitha këto aspekte. Duke nisur që nga ajo më e emta që mund të quhet me qeset e plastikës deri te përmirësimi të bëjmë më shumë për përmirësimin e ambientit, pra në Obiliq, në Mitrovic, sidomos në Hanën e Elezit, që gjithashtu është një ndotje goxha lartë. Në fakt, Anyla, nëse kam mbetur edhe diçka te agenda, pa u thënë se jemi këtë në fund të intervistës. Po, ndoshta është me rëndësi për shikues të tregojmë që java nuk përfundon të mërkurën me konferencë. Aktivitetet do të kemi deri të dielën me datën 22 shtator. Dokufesti ka qenë një prej aktorëve që na ka përkrahur në organizimin e javës për zhvillim të qëndrueshëm. Do të ketë filma të ndryshëm apo dokumentar që e trajtojnë temën e mjedisit, të cilët do të shfaqen në qytete të ndryshme të Kosovës. I ftoj shikues të përcjellin faqen tonë në Facebook që të kuptojnë më mirë në cilën kinema përkatëse mund të ndjekin filmin. Në Facebook si mund të përcjellin te Gizja apo? Jo, quhet Kosovo Sustainable Development Week. Aty janë të gjitha detajet e aktiviteteve që mbohen gjatë kësaj jave. Sigurisht edhe Gizi edhe zyra e BE-s bën shpërndarjen e këtyre informatave, mirë po për informata më të sakta mund të ndjekin aty. Ndoshta edhe diçka më rëndësi është një ligjërat e cila do të mbahet nga profesor Wolfgang, i cili vjen nga Gjermania, do të flasë më shumë për ekonominë qarkore. Ajo do të mbahet sot prej orës 2 në Universitetin e Prishtinës pranë Fakultetit të Arkitekturës. Është e hapur për gjithë studentët e Kosovës, kështu që i ftoj që ta ndjekin, besoj që është me rëndësi dhe diçka interesante. Po, kështu që në fakt ju e përmendet që aktivitetet nuk mbahen ose nuk përfundojnë vetëm me këtë javë, sigurisht do të ketë aktivitete edhe tutje, po e rëndësishme është që ne të gjithë të fillojmë të mendojmë më shumë për ambientin, apo jo, se u përmend edhe këtu më herët që ambientit e ke fundin ndotja nuk ka kufi. Nëse ne nuk po mund të lëvizim pa viza, ndotja lëviz edhe në vende tjera. Po, edhe diçka për fund, po më bën përshtypje kjo që keni të vendosur aty, edhe është një diçka, si më thonë, një shenjë që edhe me ato mbetjet që i gjejmë në rrugë mund të krijojmë gjëra të bukura, apo jo. Kjo është një prej dëshmive. Yes, I mean this is done by Kjo është prodhuar nga një kompani e vogël lokale dhe është plastik e ricikluar. Pra, e ka sloganin, pra ruajeni natyren dhe ruajeni të ardhmen, por në fakt është kjo si çfarë zakonisht do të hidhej në mbeturina, por
si produkt është shumë e bukur. Ka edhe ornamente të tjera, prandaj është një vetëm një shembull i vogël, shembull lokal. Nëse mendoni pak sa më ndryshë, atëherë mund të krijoni diçka të bukur, e po ashtu mund të mendoni edhe më gjithësisht dhe duke menduar edhe për ambientin, është po ashtu gati si një makineri prerëse, sepse ambienti i gjelbër mund të krijojë shumë vende pune dhe e di që shumë kosovarë janë të brengosur për këtë. Fatkeqësisht keni një shkallë shumë të lartë të papunësisë dhe po ashtu mendoni ndryshimin e madh që mund të bëhet me krijimin e bizneseve, që është po ashtu rëndësishme, ndoshta nga një shkallë shumë e gjerë. Ky është një shembull i vogël për mendoj. Prandaj vërmenda. This is the reason I mentioned it actually. Shumë faleminderit që ishit sot në studio dhe i ndotë këto informacione edhe me shikuesit tonë. Annette, Anyla, faleminderit shumë. Faleminderit. Shkojmë bërë konferenca. Faleminderit. E të ndruar shikusni, po shkutim edhe njën nga studia programit të Mëngjesit me marketing për të rikthyer me njën me pas me materiale tjera që janë përgatitur për këtë edicion.